Për Amerika të shkon rrës Thomas. Ata pe përkohon muqishin. Amerika nuk i don njerëzit tradhtor, njerëzit që e shesin territorin e vetë. Dy një herë e theshin me bu më prish me musim, më prish me Amerikën. Me Amerikën duhet me pos raportet e mira, ku ma mërmenja muhe. Në që apë mendon për i rastit fundi që ka ndurë? Rastit fundi? Për i fjallëve të Albinit, apë mendon që ke më prish me Amerikën? Po jo, më prishna me Amerikën jo, po me Amerikën nuk bën me kundërshtu me Amerikën dhe duhemi më koordinu me Amerikën, për zdo dhe prim që e morëm saj venë është na kemë venë dhe manese Mitrovica e Veriut, se këtë venë na kemi lo plëmëm, plëmëm që me shegu i këtë plëmë e kemi me gjakë, edhe aty atë tërë. Po, sfodi të ashtë atë, duhet më koordinu gjithë mërën me Amerikën edhe me vepru, si rostë, se këta jenë një popull i pa morën vesh, gjithë mërën në kanë sëllë mërën vend të unë, shpia të unë, në prënë të unë, gjithë mërën në kanë mytë, në kanë shkelë, në kanë ase, edhe atë, edhe pse është e drejtë, e Albinit e çdo qeveri e mi qu policine me vefrue se jem në vend tonin mirë po atë e po më vetë s'ko komet Amerika të shkon rrës Thomas ata pe përkohon muqishin për do me në shqit një vepërës për muqishin nëse nga prishën me Amerika prishën me Amerika dhe të prishën Amerika nëse për prishën ata dhe të prishën. A që ka thëtë Amerika me do nga për vëndëra? A thë luptoj kriminellet e tërë për krahë kriminellet. Kusë më fajtojnë në veri, ata janë. Për Serbije për vinë për hinë atë e për luptojnë për që vinë për vëndë. Për pasë për septuarë, që ka kanë për shkitë, të u këna kishë në kohë. E për ta s'ko, kusë të dojtë, për shka të vëndë. Kur, zëmë, që për Amerika, së Amerikë. Jemi në bëndë tonë në Ukrinë. Kuf nevoja kemi liftu apet. Ka me nabojo, bre jo, Amerika nuk i don njerëzit tradhtor, njerëzit që e shesin territorin e vetë, njerëzit korruptum Amerika si don, Amerika i don njerëzit që e dun venin e vetë, që e mbrojnë venin e vetë, edhe hish flajnë i rahat ju se s'na prishit që një Albini me Amerikën. Amerika i don njerëzit që e Albini. A mendon që kam i ato shirën Kosova për plasis me Amerika? Normal, sa ja është në bështit se jo, në është investitori ma i modhi i Kosovës, nuk mund nuk ma mërë me një më svesoj Amerika që i tërhek trupat. Se nëse i tërhek Amerika trupat atëherë më... Në mëndon që janë i slufër? Normal, po svesoj, se si konvenon nësë kërkuj që vi konvenon e ja. Alim dhe shumë. Balkoni është në rëzik. Sa ta kemë Amerikën, mësë mëndoni që i mund mëndodhë ishka. Se keni dëgju që ka thonë nëse një ushtari Amerikës qëndrën në Kosovë, atëherë më Serbia s'ka zgozën me ndërmarë kërgjën.